Qendra mjekësisë familjare në lagjën Dardania në Prishtinë nga e marta është bërë me aparat të mamografisë. Projekti për blerjen e aparatit është financuar nga Komuna e Prishtinës dhe në inaugurimin e kësaj aparature i pranishëm ishte edhe kryetari Komunës së Prishtinës Isa Mustafa. Drejtori i kësaj qendre, Valbon Krasniqi, tha se investimet e bëra janë pjesë e fondit një vjeçar që Komuna e Prishtinës ndan për shëndetësi komunale, vlera e të cilit cilët prej 2.5 deri në 3 milion euro. Është aparat i ri i mamografisë që është blerë për nevojat e qytetarëve të Komunës së Prishtinës, përkësisht për ekzaminimin e pacientëve, po atë grave që do të kenë indikacione për të bërë një ekzaminim të tillë. Zëdhënësi për Komunën e Prishtinës, Azdren Osaj, i tha gazetës se në kuadër të këtij projekti është parapar blerja edhe një aparati të njëjtë që kushton 42.000 euro, i cili do të instalohet në qendrën e mjekësisë familjare të Qafa dhe i cili do të hyjë në funksion brenda këtij viti. Themelusja e qendrës kosovare për luftimin e kancerit të gjirit, Jeta Vita, Nafije Latifi, tha se do të ishte fat i madh sikur të gjitha shtëpitë e shëndetit të ishin të pajisura me këto aparate. Kjo është një mundësi që gratë që vinë këtu ta diagnostikojnë sa më herët, sepse t'ju them zbulimi i hershëm është mbijetesë. Nëse zbulohet herët, mund të mbijetohet, mund të qërohet. Nga ana tjetër, në qendrën klinike universitare të Kosovës, ekziston vetëm një aparat funksional në shërbim të mamografisë. Ndërsa, në nëntor të vitit të kaluar, misioni OSBE-s në Kosovë dhe grupi i grave deputetit të kuvendit të Kosovës lansua një fushat vendisimi për rëndësinë e testimit të hershëm dhe zbulimin e kancerit të gjirit.